unë meritoj dashuri. Unë e falë vetë, falë edhe të tjerë. Unë jam në paqë me vetën time. E pranoj vetë me dashuri. Zemra ime është e mbushur me dashuri, me gëzim dhe falënderim. U zgjedh dashuri, moment pas moment. Dhe dashuria në zemrën e ti shtohet dhe shtohet çdo ditë e më shumë. Unë e shpreh mbështetjen tim për veten dhe të tjerët. Dhe rezatoj dashurin e zemrës tim rreth e rrotull meje. Unë zgjedh dashurin. E ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq në jetën tim lidhje të forta dhe të shëndetshme. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta edhe nga njerëzit. Unë i shliroj emocionet dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. I liroj, i çliroj nga trupi im. Trupi im është i lirë. Dhe brenda me ka pa fund dashuri. Furnizimi me dashuri buron pa limit nga zemra ime. Zemra ime është e hapur dhe pranues. E hapur për dashuri dhe mbështetje. Dhe unë ndjej dashurin dhe mbështetje që vjen në drejtimin tim. Jam falënderues për çdo gjë që kam. E dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë ndjej thell në zemër se meritoj dashuri. E fal veten tim. Fal edhe të tjerë. Jam plotësisht në paqe me veten tim. Unë e pranoj vetë me një dashuri të madhe. Zemra ime është e mbushur me dashuri, gëzim dhe falënderim. Unë zgjedh dashuri. Moment pas moment dhe shpreh mbështetjen tim për vetën dhe të tjerët. E ndjej dashurin, thellë në zemër dhe rezatoj dashurin rreth e rrotull meje. U zgjedh dashurin dhe ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq lidhje dhe marrëdhënie të forta, të shëndetshme, ku ndihem i sigurt dhe i mbrojtur. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta dhe nga njerëzit. Unë çliroj emocionet dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. Zemra ime tani është e lirë, trupi është i çliruar. Dhe ka pa fund dashuri brenda me në zemrën e tim. Furnizimi me dashuri buron pa limit. Zemra ime është e hapur dhe pranues. E hapur për dashuri dhe mbështetje. Jam falënderues për çdo gjë që kam. Unë e dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë meritoj dashuri. Unë e falë vetë, falë edhe të tjerë. Unë jam në paqë me vetën time. E pranoj vetë me dashuri. Zemra ime është e mbushur
me dashuri, me gëzim dhe falenderin. U zgjedh dashuri, moment pas moment, dhe dashuria në zemrën e ti shtohet dhe shtohet çdo ditë e më shumë. Unë shpreh mbështetjen tim për veten dhe të tjerët, dhe rezatoj dashurin e zemrës tim rreth e rrotull meje. Unë zgjedh dashurin. E ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq në jetën tim lidhje të forta dhe të shëndetshme. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta edhe nga njerëzit. Unë shliroj emocionet dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. I liroj, shliroj nga trupi im. Trupi im është i lirë. Dhe brenda me ka pa fund dashuri. Furnizim me dashuri buron palinit nga zemra ime. Zemra ime është e hapur dhe pranues, e hapur për dashuri dhe mbështetje. Dhe unë ndjej dashuri dhe mbështetje që vjen në drejtimin tim. Jam falenderues për çdo gjë që kam. E dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë ndjej thellë në zemër se meritoj dashuri. E fal veten time, fal edhe të tjerë. Jam plotësisht në paqe me veten time. Unë e pranoj vetë me një dashuri të madhe. Zemra ime është mbushur me dashuri, gëzim dhe falënderim. Unë zgjedh dashuri, moment pas moment, dhe shpreh mbështetjen tim për vetën dhe të tjerët. E ndjej dashuri, thellë në zemër, dhe rezatoj dashuri rreth e rrotull meje. Unë zgjedh dashuri dhe ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq lidhje dhe marrëdhënie të forta, të shëndetshme, ku ndihem i sigurt dhe i mbrojtur. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta dhe nga njerëzit. Unë çliroj emocione dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. Zemra ime tani është e lirë, trupi është i çliruar, dhe ka pa fund dashuri brenda me në zemrën e tij. Furnizimi me dashuri buron palimit. Zemra ime është e hapur dhe pranues, e hapur për dashuri dhe mbështetje. Jam falenderues për çdo gjë që kam. Unë e dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë meritoj dashuri. Unë e fal vetë, falë dhe të tjerë. Unë jam në paqë me veten time. E pranoj vetë me dashuri. Zemra ime është mbush me dashuri, me gëzim dhe falenderim. U zgjedh dashuri moment pas moment, dhe dashuria në zemrën e tim shtohet dhe shtohet çdo ditë e më shumë.
unë shpreh mbështetjen tim për veten dhe të tjerë, dhe rezatoj dashurin e zemrës tim rreth e rrotull meje. Unë zgjedh dashurin. E ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq në jetën tim lidhje të forta dhe të shëndetshme. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta edhe nga njerëzit. Unë i çliroj emocionet dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. I liroj, i çliroj nga trupi im. Trupi im është i lirë. Dhe brenda me ka pa fund dashuri. Furnizimi me dashuri buron pa limit nga zemra ime. Zemra ime është e hapur dhe pranues. E hapur për dashuri dhe mbështetje. Dhe unë ndjej dashurin dhe mbështetje që vjen në drejtimin tim. Jam falënderues për çdo gjë që kam. E dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë ndjej thell në zemër se meritoj dashuri. E fal veten tim. Fal edhe të tjerë. Jam plotësisht në paqe me veten tim. Unë e pranoj vetë me një dashuri të madhe. Zemra ime është e mbushur me dashuri, gëzim dhe falënderim. Unë zgjedh dashuri moment pas moment dhe shpreh mbështetjen tim për veten dhe të tjerët. E ndjej dashurin, thell në zemër dhe rezatoj dashurin rreth e rrotull meje. U zgjedh dashurin dhe ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq lidhje dhe marrëdhënie të forta, të shëndetshme. Unë ndihem i sigurt dhe i mbrojtur. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta dhe nga njerëzit. Unë i çliroj emocionet dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. Zemra ime tani është e lirë. Trupi është i çliruar. Dhe ka pa fund dashuri brenda meje në zemrën e tij. Furnizimi me dashuri buron pa limit. Zemra ime është e hapur dhe pranues. E hapur për dashuri dhe mbështetje. Jam falënderues për çdo gjë që kam. Unë e dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë meritoj dashuri. Unë e fal vetë. Fal edhe të tjerë. Unë jam në paqe me veten tim. E pranoj vetë me dashuri. Zemra ime është mbushur me dashuri, me gëzim dhe falënderim. U zgjedh dashuri moment pas moment, dhe dashuria në zemrën e tij shtohet dhe shtohet çdo ditë e më shumë. Unë shpreh mbështetjen tim për veten dhe të tjerët, dhe rezatoj dashurin e zemrës tim rreth e rrotull meje. Unë zgjedh dashurin.
ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq në jetën tim lidhje të forta dhe të shëndetshme. Jam plotësisht i hapur të marrë dashuri nga jeta edhe nga njerëzit. Unë shliroj emocionet dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. I liroj, çliroj nga trupi im. Trupi im është i lirë. Dhe brenda me ka pa fund dashuri. Furnizim me dashuri buron pa limit nga zemra ime. Zemra ime është e hapur dhe pranues. E hapur për dashuri dhe mbështetje. Dhe unë ndjej dashurin dhe mbështetje që vjen në drejtimin tim. Jam falënderues për çdo gjë që kam. E dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht. Unë ndjej thellë në zemër se meritoj dashuri. E fal veten tim. Fal edhe të tjerë. Jam plotësisht në paqe me veten tim. Unë e pranoj vetën me një dashuri të madhe. Zemra ime është mbushur me dashuri, gëzim dhe falënderim. Unë zgjedh dashuri moment pas moment dhe shpreh mbështetjen tim për vetën dhe të tjerë. E ndjej dashuri, thell në zemë dhe rezatoj dashuri rreth e rrotull meje. Unë zgjedh dashuri dhe ndjej lidhjen tim me çdo gjë. Unë tërheq lidhje dhe marrëdhënie të forta, të shëndetshme, ku ndihem i sigurt dhe i mbrojtur. Jam plotësisht i hapur të marr dashuri nga jeta dhe nga njerëzit. Unë çliroj emocione dhe ngjarjet e vjetra që nuk më shërbejnë më. Zemra ime tani është e lirë, trupi është i çliruar. Dhe ka pa fund dashuri brenda me në zemrën e tim. Furnizimi me dashuri buron pa limit. Zemra ime është e hap dhe pranues. E hap për dashuri dhe mbështetje. Jam falënderues për çdo gjë që kam. Unë e dua dhe e pranoj vetë plotësisht, thellësisht dhe përfundimisht.